jemi edhe më mirë të koordinuar që të bëjmë më punë. Situata e shqiptarëve më mirë tani se ndonjëherë tjetër në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si jemi aktualisht sepse Derek Chollet ishte në vizitë në ambasadën e Serbisë në Washington. E kam fjalën në përgjithësi për situatën e shqiptarëve, domethënë në këtë tru, në këtë rrugë. Do të pyes në veçanti raportet e shqiptarëve të Kosovës në veçanti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Raportet kur flasim për kontaktet tona I kemi të mrekullueshme, e dim ata sepse jetojmë ato, I shohim për ditë. Pak kemi pas një farë, të them, një farë, kështë flasim me media, shohim se ka I jepet një rëndësi, sepse marrëdhëniet shqiptaro-amerikane, se kosovaro-amerikane janë zbej pak, dhe ka mundësi që pak ndollin, pak fërkime I kemi parë, dhe ne I munduar që nga fillimi, që të punojmë në drejtim që t'i afrojmë, që mos të lejojmë këto të ban një aktualitet. Me qëtate distanzimi, dhe më thënë, ka ndodh, dhe pse ka ndodh? A kemi një fajtor të përbasht, apo faj është jetim? Janë shumë gjera që ndodhin, në I shofin për dit, por faj ndoshta është pak edhe, ndoshta dhe jo mirë kuptimi, ose transparenca, se ku duhem, qka duhem. Pak është rëndësishme, ma te për t'i apë rëndësishme që të komunikojnë ma mire. Kemi pa këto edhe në problemin e funin në veri. Nështë ta një komunikim ma I mirë fillt e kishte ullë atencionin që u kryo, nështë edhe pa nevoj. Dëmë të këto e në gjana që ne si kom, ne si popull, duhet të mësojnë, dhe ata që u lheqin Kosovën, Shqipërinë, në përgjithësit popullin tonë, duhet të mësojnë edhe nga gabimet të cilat nështë ta her pasere ndonën. Duhet të përgjithë, zonë cane, se I përket qështjes lobingut. Pra, duke marë parasysh që ne kemi parë disë informacione që shteti Serbisë, sidomos viteve të fundit, është duke investuar te mase edhe në shuma monetare për të rritur lobingun në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, diku rreth $50,000 në muaj. Pra, raportohet që I paguajnë se përket organizatëve lobues atje. Si po e shënë I Kosovë në raport pra me këtë qështjen e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në një farë mënyrë për ta sfiduar Serbinë në këtë rast? Shikoni, Federata Vatra, Panë Shqiptare Vatra, qëllimi saj kryesor, që nga fillimi, formimi saj para 111 viteve, ishte lobimi për një Shqiptari, për një shtetë, që ata ishën dhe mëtë vitërë, dhe me thonë, Noli Konica I paraprin shtetë Shqiptarë. Dhe ato aktivitetet e tyre të hershme, jemi munduar për mes dekadash të ripërsërisim në kohënat të duhura. Ne kemi një problem se qëpesherë jemi reaktiv ndaj gjerëve, jemi shumë mirë me reaguar ndaj një situatë, është lufta, është një gjatë që nga bashkon dhe jemi shumë reaktiv. Por ndoshta ka ardhur koha që të jemi pak më të kalvanizuar dhe më proaktiv, që të planifikojmë punë tona, që të koordinojmë më mirë, dhe në këtë drejtim, ne si vatër, jemi munduar maksimalisht që të punojmë në këtë drejtim, sepse ndryshohen aktere në politike, shofim edhe me zjelit në Amerikë, dhe ndolin edhe këtu në të rëzjelit, aktere politike që ndryshojnë, dhe është më rëndësi që ato kontakte që I kemi punuar në të për vite dhe dekada, mos shkojnë me kalimin atyre aktereve politikë në penzion ose që largojnë ka politika, por të punojmë edhe me ata tri. E këtu është pak një nevoj me malë në lobimin, si nga nështë edhe shteti Kosovës, shteti Shqiptarë në përgjithsi, por edhe ne nga organizatat e ndryshme që punojnë e veprojnë në SHBA, si kursa është Federata Jonë Panë Shqiptare Vatra. A jeni kontaktuar për institucioneve të Kosovës, juve si federat, për të ndimu, për të kryu kontakte në veçanti për lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sështë që përmendje dhe vullneti ka një investim të jashtëzakonshëm për shtetit të Serbisë në këtë aspekt? Ne, jo vetëm aq, ne kemi dhe një marveshje me parlamentin e Kosovës në drejtim që të punojmë të bashkojmë energji që punojmë në drejtim, jo me pages, natërisht, jo me pages nga shteti Kosovës, por ne mundohemi që të jemë një zanj fuqishëm për kërkesat nevojët e Kosovës, nevojët në